got rosé. Të pim një gotë rosé. Në një gotë rosé. Në një gotë rosé. Dy gotë rosé. Një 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 gotë rosé. Me një gotë rosé. Me një gotë rosé me Roza Merati. Përshëndetje miq, mirë se erdhët në pasditen time të një gotë rozë. Ai është nga të paktët aktorë që karrierën e tij e ka realizuar jashtë vendit, por dashuria shumë e madhe për Shqipërinë, për të bukurën, për gjuhën e riktheu sërish në Shqipëri. Ai ka 10 vjet që ushtron profesionin e tij këtu. Un kam kënaqësinë sot të kem në studio një aktor dhe regjisor shumë të mirë, sigurisht ai është djalë Arti, sepse në venat e tij rrjedh gjak artisti. Ai është këtu për të folur për shfaqjen e tij më të re, biznesmeni. Do të ndalojmë në një material për të dhe më njëherë rikthehemi në një gotë rozë. Në fillim të viteve 90, Genti Kame guxoi të largohej nga vendi, ashtu siç guxoi të braktiste pasionin për artin. Një braktisje që solli një tjetër braktisje, atë të universitetit, për t'ju rikthyer pikërisht artit. Në këtë moment, Genti Kame do të bëjë nga të kërkuarit dhe pjesëmarrës në shumë filma të huaj. Italia dhe Franca janë dy shtëpitë e tij, përveç shtëpisë mëm në Tiranë. Teksa në Paris gjeti dashurinë e jetës me të cilën ka dy fëmijë, ata vendosin që t'i rrisin në Tiranë në periferitë të saj. Kthimi në Tiranë bën që ta shohim Gentin aktiv në projekte të ndryshme artistike si Familja Kuqezi apo projektin e fundit në teatr Biznesmeni. Për këtë të fundit, dhe si është për të punoj me baban e tij Gëzim Kamen, do të ndalemi pak më gjatë në një gotë rozë. Jemi rikthyer në një gotë rozë dhe kam kënaqësinë dhe nderin të kem në studio Genti Kamen. Faleminderit, mirë se erdhe në një gotë rozë. Faleminderit ju e për ftesën. Kam tentuar shumë të të kisha në studio, ju keni kohë që në Teatrin Kombëtar Artur Bina shfaqni Biznesmeni. Një shfaqje mjaft e suksesshme ka rezultuar dhe sot të kam në studio për të folur pikërisht për këtë shfaqje, por dhe më tepër për ata që e morën iniciativën për ta vënë këtë shfaqje. Po, së pari duhet të falenderoj patjetër ideja e Viktor Zhusit, i cili dhe e adaptoi në skenën shqiptare këtë shfaqje, regjia e Gzim Kamës, gjithë aktorët. Padyshim asistenten e regjis Dorianën, skenograf Bashkim Zahajn, Lede Ajdajnë në kostumografe, Miron Kotarin në muzikë. Por thet Ahmet Pasha, shohim profesor Ahmet Pashën. Padyshim Ahmet Pasha, Muzaffer Zifra, Gert Ferra, Niada Salies, Igli Zarka, por edhe gjithë stafi i teatrit të Artur Binës, mos harojmë Grimin, mos harojmë Driçimin, mos harojmë pra pavijen e skenës, gjithë punëtorët e skenës, të aksesoristët, garderobën, janë gjithë ata njerëz, një grup i madh njerëzish, të cilët e bëjnë të mundur realizimin e një shfaqjeje. Ato që shikon publiku është vetëm maja e icebergut. Por janë gjithë ata njerëz të cilët neve nuk u vlerësojmë kohën, nuk u vlerësojmë punën, nuk u vlerësojmë mundin, profesionalizmin, kur shikojmë një film për shembull mbyllim mbasi kemi parë The End, por janë gjithë ajo lista atyre njerëzve pa të cilët filmi nuk do ishte bërë. Është e njëjta gjë edhe për teatrin dhe unë dua t'i falenderoj me shpirt. O, mirënjohja është një virtyt shumë i mirë dhe ne punojmë bashkë dhe nuk mundemi dot të bëjmë asgjë pa ta. Shohim foto gjatë provave, si kanë shkuar provat e shfaqjes me disa nga kolosët e skenës shqiptare, siç është Zhusti, Ahmet Pasha e shumë të tjerë. Afër me profesor Ahmetin, kush është? Muzaffer Ziflaj. Muzafferi, po. Gert Ferra. Gertin, po, e pash edhe Gertin. Ndërkohë kemi dhe profesor Gzim Kamen. Sa e vështirë është të punosh me babajnë? Shumë e vështirë, sepse ne jemi njerëz emocional, ne jemi njerëz që
I kemi disa ngërçe, atë respektin prind fëmijë, edhe kemi gjithmonë atë problemin nëse vërtet do ta bëj si duhet punën, sepse ai e ka çdo shfaqje që e ndërmerr me shumë pasion dhe me shumë disiplinë. Kështu duke parë disiplinën e tij që nuk është mbase tipike vetëm atij, po e atij brezi. Po, nuk ekziston më kjo disiplinë. Mbase ende në teatr, po në kinema nga un vi, domethënë është më e pakët ose më e ndryshme. Atëherë thua, ba, do të arrij unë që ta kap këtë lloj discipline pune dhe ta dal aty ku ta duan, sepse nuk është vetëm gëzimi si regji, po është kemi Viktor Zhusin, Ametin edhe Myzafenin, gjithë ta të tjerët që kanë bërë teatri shqiptar në fundit dhe jo vetëm teatri shqiptar, po edhe shkolla shqiptare. Është e vërtet, është e vërtet. Çfarë i ke marrë babait? Nuk e di, atë do ta thosh. Në profesion. Nuk e di, nuk e di, nuk mund të gjykoj. Çfarë ke si profesor gëzimi? Të shikoj me Dori Çavushin, Dori po. Dori ishte asistente në shfaqje, asistent regjisor, ndërkohë është dhe një vajzë tjetër të cilën nuk e njoh, mund ta jap emrin? Po, e kemi patur, ka ndetur vetëm shumë pak me ne, vetëm 2 ditë dhe ka qenë koreografja. Koreografja. Nuk më the çfarë ke marr profesor gëzimit në profesion? Nuk i kam marr shumë. Kohë më parë, po jam munduar t'i marr tani me vënën e kësaj. Çfarë i morë? Po, disiplinën e punës, mënyrën e të menduarit, mënyrën e detajet teknike pafund pastaj. Mënyrën e ndërtimit të një personazhi, mënyrën e punës në tavolinë, mënyrën e punës në skenë, mënyrën e komportimit, mënyrën e logjikës së fjalës, shumë gjëra që mbase spektatorit nuk do t'i interesojnë tani që ti din se janë teknike, por ishte një shkollë më vete. Dhe më thëmë për 2 muaj i prova, unë bërë 4 vjetë shkollë me këta, jo vetë me gëzimin, por me të gjithë bashkë. Shumë e bukur. Autor? Kjo që ishte një rifreskim i gjithë qa dhja dhe qëfar nuk dhja, bile edhe vënje në pikpyetë, disa gjërave që unë i dhja, por që mbasë nuk i dhja mirë. Është e vërtet. Do më pëlqente shumë të kisha takuar pas provave me profesor gëzimin dhe Justin, të dëgjoja çfarë do më thoje për teknikën e tyre të punës. Është vërtet interesante procesi i provave të një shfaqje teatrale. Të nderuar të rishikues, është i mrekullueshëm mënyra se si ndërtohet. Ndërkohë autor Viktor Zhusti, më fal pak për të. Viktor është një nga jo vetëm një nga aktorët më të mirë që kemi, por edhe një nga mendjet më të bukura që kemi. Domethënë, ai mori një vepër të Dyren Matit, është një autor gjerman-zviceran, i viteve 50-60, në atë kohë ka shkruar këtë, është një novelë. E shkurtër e tij, dhe ai e rindërtoi të gjithën, e dramatizoi, pra e bëri të përshtatshme për skenën, por duke e veshur me një petk totalisht shqiptar të këtyre 30 vjetëve demokraci të kësaj periudhe që kemi, dhe shumë jashtëzakonisht shumë aktuale. Kjo nga ana e dramaturgjisë të tij, pastaj nga ana e punës, është një profesionist, është vërtet nder dhe kënaqësi ta kesh në krah Viktorin, më nuk të lë në balt asnjëherë. Të çdo natë të hedh diçka të re për ta ndjekur dhe ti e ndjek, është faqja ka një evoluim nga është një zbulim çdo ditë. Absolutisht. Viktori. Absolutisht. Ndërkohë, ishte një ftesë nga Viktor Zhusti apo bëre casting? Ishe ftesë e tyre, ishe ftesë e Viktorit edhe Gëzimit. Ishe një ftesë, ata panë të kun një prafërsi me këtë personaj që ata biznesmenit të këti ganitrokës, dhe menduan që isha unë roli përshtatëshëm. Nëse unë nuk do të përshtatësha përshumë me këtë loj karakteri që kishtë këj personaj, më asë ata nuk do më mërën, besoj. Besën shumë do të mërënin. Kjo është hera jota e dytë në teatr, si ka qënë hera jota e parë do të pyesja? Unë teatr kam bërë shumë pak me që unë kam jetuar jashtë. Mbarova shkollën më vërtet për teatr, për aktrim ati. E kemi cekur në biografin tuaj, në fillim të emisionit. Mirë po theksi nuk e lejon të shumë teatrin, shumë i kuptueshëm, shumë i qartë. Kinemaja dhe televizion ishën ato që më dhanë bukë, si me thënë. Kështu që unë teatr kam bërë shumë pak, hera para fundit ka qenë para 20 vjetësh. Hera e fundit ka qenë para 7-8 vjetësh, dhe ishe pikrish me gëzimin, por aksidentalisht, apo rastësisht, sepse njëri prej aktorëve kryesor, kishte të tjera angazhime, shfaqja u shtyu disa datën, ato data i nuk ndodhe dhe unë u detyrova që ta merja këtë rol. Premiera e pare vërtet që unë kam është kjo. Kjo është premiera e pare vërtet. Si shkoj premiera e shfaqës? Shkoj shumë mirë. Cilat ishin meraqet që kishe për para se dilje në skenë, dhe pastaj kur dole, qëfar kuptove?
Nuk e di, nuk, ajo që pashi që po mdilte zemra vendit. Mendoja se kisha këtu zemrën, në fakt ishte kuptova që nga këtu si organ. Ato mbas kuintave sa të vinte rradha që do dilen në skenë, ishin do të mësh me gjithë ato. Po. Një momentin që dola pastaj ato 30-40 sekondat e para u futën brenda rolit, brenda teknikës së tyre të vënjes në skenë dhe gjithçka u harrua, hym në atmosferën e asaj, hym në këtë histori, në rrethanat e kësaj dhe zgjidhëm të tjera probleme brenda se sa. Kur shfaqja fillon kështu, kështu do të shkojë deri në fund. Shpresoj. Genti, çfarë të ka mësuar teatri që s'ta ka mësuar filmi? Teatri është një përballje drejt për drejt, e drejt për drejt me publikun. Nëse gabon një fjalë, nuk i rikthesh dot më. Nëse gabon një skenë, nuk e rikthesh, dhe ajo mbetet në memorin e ati publiku që atë natë të kanë ndjekur. Ajo do tjetë kujtesa e tyre për ty, si aktor, atë natë. Pra, nuk ta lejon gabimin teatri. Teatri është diçka i gjallë, diçka i jetushme, për shembull, nëse ti je sot i lodhur, ke fjetur shumë keq në mbrëmjen, ajo është shfaqja jote atë natë. Nëse ti je shumë energjik, ajo është shfaqja jote atë natë. Pra, është në evoluim të përhershëm. Kinemaja ka të tjera teknika, ka filtrin, ka postproduksionin, ka zërin, ka prerjen, ka i jep ritëm tjetër, për shembull në një dialog kinemaja mund të japë tjetër ritëm. Qartë. Jo energjinë e brendshme të aktorit, atë e ke ti, por ritmin ta ndryshon kinemaja në bazë. Se po dashurohesh me teatrin më sapo shoh. Po që ka një adrenalinë e çuditshme që nga aq i frikshëm. Nuk se ndroj kur me film. Aq i frikshëm. Por ka një adrenalin sepse e merresh problemin me një herë. Është shumë e bukur. Mbas një ore gjysmë. Do të thon kur shkon në shtëpi dhe shtrihesh në shtratin tënd i mbushur me emocione, nuk ka gjë më. I rras kapitur. Unë i kam provuar të dyja zhanreve thënë të ditën dhe kur kam parë filmin, mbas një periudhe kohë që është montuar, e kam thënë, ora sikur gjërat kanë ndryshuar, sikur ta kisha bërë më mirë. Kurse në teatr mund të thuash ta kisha bërë më mirë, po kur merr atë duartrokitjen e fundit që njerëzit nuk largohen nga skena, ajo është një gjë që nuk do ta harroj kur dhe them, o Zot, më shpejt më çon në teatr. Për teatrin kisha lënë çdo gjë. Ka dhe atë që ta jep jo vetëm gjatë pas shfaqjes në te duartrokitje, por gjatë shfaqjes ti e ndjen edhe frymarin aty se si reagon, se si mbetet pa frymë një moment, kyç se si qesh, se si lehtësohet, se si trembet, se si e ke, dhe më thënë e ke aty, e ke tullu në tavolinë, e ke bashkë. Profesionistët, për karakterin tuaj në filma dhe në teatr, të dalojnë si karakter dramatik, apo karakter komik? Pastaj, do të pyes, si e konsideron ti veten? Nuk e di, e kam cekur komedin, kam bërë komedi, kam bërë edhe shumë dram, filma me luft, filma me armë, filma me gangster. Përgjithsisht andej na shoj në një sy më dramatik. Më dramatik. Më tragjik, më ballkanës, më. Ndoshta portreti yt e jep këtë. Nuk e di mbas origjina mbas këto. Ndoshta na përfshin në këto lloj zhanresh. Komedin e kam qejf, por gjithsesi atë që mendojmë edhe e harrojmë shpesh që komedia e mirë është një dramë e mirë. Gjithsesi, do të thënë të bësh komedin nuk duhet të bësh për të qeshur. Nëse futesh në skenë me idenë që do bësh për të qeshur, e ke humbur tavan. E ke humbur tavan. Do shkosh të zgjidhësh problemin tënd, të luash dramën tënde rreth anën në të cilën të kanë hedhur. Zgjidh atë problem që ke për të bërë, nëse i problemi është komik, atëherë do bëj për të qeshur. Si e konsideron veten më tepër, si personazh komik apo personazh dramatik? A, nuk besoj se jam personazh. Shiko, jam personazh gazmor. Gazmor. Si njeri i flasë, njeri i dashur, miqësor, komik nuk e di, nëse jam dramatik nuk jam, i ndjeshëm po. Çfarë thon miqtë tu për ty? I ndjeshëm jam, njeri i dashur, njeri i sinqert, njeri i mirë, këto janë ato që më pëlqen. Por shumë nga rolet që ke luajtur më tepër, baba im thoshte, si nuk e luajt a njerë rolin e dashnorit? Cili është një rol që të mungon? Po nuk e di se ardhme është bërë nga mistere të mëdhaja, të gjitha, shiko. Kur ishim 20 vjeç mendonim për këto role të mëdhaja, ose shikoni filmat me Al Pacino, me De Niro, me këto, mendonim që kinemaja është kjo. Kinemaja ka shumë probleme. Karriera se si ndërtohet, se si shkojnë gjëra, se si shkon jeta, rrjedha është me rrugë të ndryshme. E rëndësishme është që atë që bën, ti je i kënaqur me atë që bën.
Pra kur e shikon në kinema dhe ke 300-400 veta afër, mos rishi struku shoqë zot çfarë paskan bër. Por ti je i kënaqur, i bindur mbi gjitha me ato që ke bërë. Qartë. Genti, të rikthemi pak tek shfaqja biznesmeni. Do flasim, do t'rregojmë pak një sinopsis të shfaqjes, ai sa do publiku të marr dhe pastaj pse jo, në fund fare do themi edhe datat kur do ta rishikojmë shfaqjen biznesmeni në Teatrin Kombëtar Artur Bina. Po. Historia është në një qytet të vogël, periferike, ku zhvillohet një karneval, një fest karnavalesh që zgjat gati një javë. Një biznesmen duke kaluar në atë qytet, i prishet makina. Te servisi janë mbyllur, gjithë po festojnë, hotelet janë të zëna, dhe i thonë që shko në një vilë sipër, në Kodër, japin dhoma me qera. Shkojnë te vila dhe këta e ftojnë. Këta janë 4 njerëz që vinë nga gjyqësori, por janë të dalë në pension tashmë. Dhe këta ka një loj, çdo darkë, mblidhen dhe bën një gjyq. Kur nuk ka njeri të ftuar, që ka kaluar natën aty, këta bën gjyqin e Krishtit, gjyqin e Sokratit, gjyqet e mëdha të historisë. Kur kanë të ftuar, i bën gjyqin këti personin, e ftojnë për darkë, hanë, pinë dhe e gjykojnë. E kuptova. Para se ta gjykojnë, e hetojnë, por duke ngrënë duke pirë, kush je ti, çfarë profesioni ke, çka ke bërë, nga vjen e nga s'vjen, miqësisht, i bëjnë atë përmbledhjen, rezumen e jetës së tij dhe në fund i japin një gjykim. Dhe këtu ndodhin. Domethënë është një ngjarje shumë e prekshme edhe në ditët e sotme se po ta themi kështu shqiptarçe, të gjithë gjykojmë të gjithë në këtë vend. Me cilin aktor ke më tepër ndërveprim në shfaqje? Atëherë kjo është një nga gjërat që kam mësuar detyrimisht gjatë provave tashmë që marrdhënia është ajo që krijon shfaqjen. Marrëdhënia e përgjithshme, pra nuk është rëndësishme roli i parë apo roli i fundit. Nuk është rëndësishme sa tekst ke. Nëse je aktor kryesor ose jo. E rëndësishme është gjithë ansambli, pra të gjithë njerëzit. Shfaqja është një orkestër simfonike. Nëse një violin stonon, nëse një klarinet stonon, nuk ka më muzikë. Pra kjo është kryesorja, është grupi, ansambli. Dhe marrëdhënia është njerëzore, qoftë me atë që flet, qoftë me atë që nuk flet, nëse nuk ke dialog me partnerin tënd, por ke një shikim me tjetrin, sepse ai është në tavolinë. Dhe ato që po i thua këtij duhet ta dëgjojë dhe ai tjetri, sepse po ja thua të gjithëve. Çdo gjë është një reaksion zinxhir. Pra është një reaksion zinxhir, është një ansambël, është një etër, nuk është një aktor. Do doja të dija këshillën më të shpesht që ta bënte profesor Gëzimi gjatë shfaqjes. Duhet të mësoja si të flisja, sepse teatri nuk është kinema ku ke mikrofoni këtu dhe duhet të flasë normalisht, por duhet të hedhësh zërin, duhet të diksioni, mirë po përveshin tim të brëndshëm ishte diçka pak e habitshme, sepse nuk dija, më duke sikur dilte falë Sofia, se kuptoja. Kjo ishte një nga, kishe shumë këshilla të tjera. Marrëdhënia ishte një problematikë që duhej zgjidhur, pra marrëdhënia drejt për drejt, hedhja e fjalës që kishte shumë për zemër Gëzimi, hedhja ides me partnerin direkt, kishte shumë gjëra të cilat mi rregullohet, më i sintonizoi, do më dhe ngriti, uli, i bëri. Padyshim aktorët e tjerë ishin aty edhe për të ndihmuar. Këto ishin pak a shumë, këto edhe thjeshtësia e interpretimit. Kishte diçka shumë të çuditshme teatri midis thjeshtësisë të flasësh thjesht, por dhe energjisë të folurit. Pra neve kur flasim në jetën e përditshme kemi diçka që jo gjithmonë shikojmë në sy, që ta e ke kuptuar apo jo, nuk e presim ta ne hedhim fjalën duke me gjysmë mend edhe duke parë diçka tjetër, po. Kurse teatri nuk ta lejon, sepse teatri është një kontakt i drejtë për drejtë me jo vetëm me partnerin, por edhe me publikun. Pra duhet që fjala ti ngulet, po ti ngulet jo vetëm partnerit, por ti jetë ngulur edhe spektatorit ndërkohë. Ati të radhës së fundit themi. Syri dhe veshi i tretë. Syri dhe veshi i tretë. Pra ka diçka midis aktivitetit dhe mos aktivitetit të fjalës në teatr, por duke qenë shumë realist, pra gati kinematografik. Ky ishte edhe teatri që Gëzimi donte, sepse është shumë realist, shumë naturalist në teatrin e tij. Por kishte disa teknikisht disa problematike që unë mu desh që ti ti ka përcej. Ne jemi bashkë në të njëjtën situatë, jemi rritur nga prindër artist dhe unë flas domethënë këtu për veten time shumë vonë
Kam filluar të kuptoj disa këshilla që babai më jepte kur unë isha në Akademinë e Arteve, këshilla të cilat nuk i pranoja sepse thoja që çfarë brezi keni qenë juve, ne këtej, ne andej. Kur ke filluar ti të pranosh këshillat e babait? Këtë kjo është një pyetje personale që do doja ta dija për të kuptuar dhe unë që vërtet ka të tjerë si unë. Gzimi nuk ka dashur të më të ndërhyj shumë. Është munduar që të ngelet i jashtëm. Pra, kur ka pasur probleme, ka pasur takt, të mi thot. Në filma që ka parë, ka pasur për cilat ka qenë entuziast, dhe duke nga entuziasmi i ti që e ka pasur mirë rolin, kur ka pasur filma që nuk i kam pëlqyer, nuk ka folur. Aty e kam kuptuar që ka pas disa probleme, dhe e ka shmangur veten që të ndërhyj. Në punët konkrete, me të ka qenë shumë i ashpër dhe shumë i rrept. Shumë i ashpër dhe shumë i rrept, nga njëherë jam derdhë dhe i fyrë, por ka qenë për të mirën e punës, dhe tani e falenderoj, sepse dal i qetë para njerëzve. Është i lumtur, profesor Gzimi, që po merë profilin e aktorit sot? Më tepër se... Besoj se kishte me qef. Besoj se kishte me qef. Por ai shiko është një brez i çuditshëm. Një brez shumë në radhë të parë ta nxjerrin emrin e tyre, fytyrën e tyre para njerëzve, punën e tyre dhe nuk mund t'ia lejojnë vetes gabimin. Pra për hir të miqësisë apo të familjes nuk mund të gabojnë. Prandaj edhe mbase nga njerëzit shumë herë më të rrept me ne sesa me dikë tjetër sepse njerëzit me njerëz do të thonë që shiko e bëri sepse ka të tin apo e ka mik apo e ka qartë, qartë. Vetë, kështu që besoj se ai nëse do ta shikonte që unë nuk do të isha i përshtatshëm për këtë rol, nuk do të më merrte. Besoj. Por është, nuk do ta besoj këtë gjë. E besoj këtë gjë se ja kam kërkuar se... Timati dhe nuk më ka marr. Më lejo profesor Gzimi të përshëndes edhe jam shumë e lumtur që jetoj në kohën tuaj edhe shpresoj në një të ardhme të kem dhe unë atë gurin tim të vogël në një shfaqje të ëndën. Do ta kisha për nder shumë të madh. Ndërkohë, tek lexoja skenarin e shfaqjes Biznesmeni, kishte diçka që të çonte tek thellësia e ndërgjegjes. Po, sepse pikërisht këta katër persona që vinë nga gjyqësori, njëri është avokat, tjetri është prokuror, tjetri kryetar gjykate e tjerë. Kanë dalë në pension. Kështu që janë të çliruar nga jo nga nenet dhe kodet, por nga ato midis linjave, ato rreshat e bardhë midis linjave. Pra interpretimi i neneve gjyqësore. Dhe ata nuk gjykojnë më me manualin, por si të themi me Biblën, pra me ndërgjegjen ose me moralin. E kuptoj. Dhe ai është edhe gjykimi më adekuat që bëhet. Pra kjo shfaqje nuk është thjesht një imazh i kohëve që ne po jetojmë sot, sepse në fund të fundit sado njeriu i mirë të jesh, ti je produkt i një shoqërie. Pra je produkt i këtyre 30 vjetëve, dhe çfarë ka ndodhur këto 30 vjet? Ti je njeriu i ndershëm, ke ndërtuar një biznes, por ky biznes është e pamundur të mbijetojë nëse ti nuk do të përlyesh me politikën, nëse ti nuk do të përlyesh me mungesën e rregullave. Nëse ti nuk do ndërtosh një shtëpi 30 vjet, vetëm se askush nuk t'i jep leje në ndërtimit çfarë do bëhet, ti pastaj shkon në shëmb sepse mbas 20 e ca kusur vjetësh tu tek ty që të bësh rregulla. Qartë. Do rrinte pa shpjej 30 vjet. Pra janë gjitha këto gjëra që e bëjnë njeriu sot. Çdo njeri është i përlyer sot dhe mbi të gjitha gjyqësori. Pra është një masterclass dhe diçka që është shumë e vlefshme jo vetëm për publikun e gjerë normalisht dhe për neve. Në kohën që jetojmë, për biznesin. Është i presa hapur për politikanët kjo. Por edhe për... Kështu që do të shkoni ta shikoni shfaqjen Biznesmeni, sepse që nga pak edhe si një autobiografi e politikanëve. E vendit tonë. Genti, do të themi datat e shfaqjes, kur do ta rishojmë? Ne kemi pasur një kontrat për 18 shfaqjesh, me Teatrin Kombëtar, produksionit të cilit edhe shfaqja është.
kemi bërë 14 të tilla, të shtunën dhe të dielën e kësaj jave kemi dy shfaqjet e parafundit. Datat pra sot jemi datë 4. Ku ta rishojmë? Datë 20-21 duket, 20-21. Po, i bie datën ditën e shtunë dhe të diel, datë 20-21 në orën 20:00 në Art Urbina, ju mund të telefononi në numrin e telefonit të Art Urbinës që do ta gjeni në Instagram ose në faqen e Facebookut për të rezervuar biletën tuaj për të mos humbur shfaqjen Biznesmeni, në cilën do të mundi të shikoni interpretimin brillant të emrave shumë të mëdhej të artit shqiptar. Dhe kemi dhe dy të fundit pastaj në datë 4 dhe 5 maj. Dhe në datën 4 dhe 5 maj, 20-21 dhe 4 dhe 5 maj. Ka një shkëputje dyjavore sepse sallat mungojnë, infrastruktura për të bërë teatr mungon. Kështu që do të futen disa të tjerë, që të dalim ne, të rifillojmë, sallat janë shumë të pakta. Mundësia për të bërë art në Shqipëri është shumë e vështirë. Për të shkolluar në Shqipëri është shumë e vështirë. Shpresojmë që mos jetë diçka e programuar që të zhduket totalisht arti edhe shkollimi i shqiptarëve. Të shpresoj dhe unë dhe kam menduar shumë tjetër rrugë fare, me që po ikin, po të marrin edhe nga mendja tjetër rrugë të harrojnë këtë vend. Shpresoj që të jetë një lehtësi e momentit, por gjërat duhet të shkojnë atje ku duhet sepse kështu nuk ecet më. Leti jetë kjo që sapo ju that, një kampanë alarmi për ata që na ndjekin, edhe nëse nuk na ndjekin, na përgjojnë Genti. Unë falenderoj shumë që ishe sot me mua në një gotë. Roze, sigurisht do vit të shikoj shfaqen Biznesmeni, ta shijoj dhe unë, me datën 20-21 dhe me datën 4? Dhe 5 maj. Dhe 5 maj. Ne do të shkëputemi në pak publicitet, do të rikthehemi në një gotë Roze në këtë pjesë të dytë.